Mirëmëngjesi, ju përshëndesim nga Reze Dielli nga kuzhina jon. Jemi së bashku për të ndarë recetat këtu edhe për t'ju uruar një javë të mbar. Po. Kemi gatime sot, sigurisht si çdo ditë. Mua më duket sikur jam akoma në përgatitje. Po si fillim. Nduk sikur nuk ka përfunduar fare ajo java. Jo. Fundjava, përsëri me gatime, përsëri me receta. Po kjo e sotmja është në atë traditën, siç ne themi gjithmonë. Një musaka me patate dhe me patlıcan, gjë që unë e kam bërë pak më të lehtë, sepse ka dy mënyra që mund t'i merrni dhe mund t'i skuqni në vaj të bollshëm. Në fillim skuqim patatet dhe më pas patlıxanët, sepse patlıxani është diçka që thith shumë vaj. Ose në të kundërt i merrni, i prisni, ose të dëshironi ju, ndash në feta, ndash në rëndë, si të dëshironi ju, dhe i piqni direkt. Unë nuk kam shtuar as vaj dhe as të gjë për të qenë pak më... Po. E bëjmë pak më të lehtë. Kemi ngrënë mish, kemi ngrënë gjëra që t'jeni pak më ndryshe. Po. E kemi tepruar. I fice. Këtu kam qepën normalisht edhe mishin e grirë, gjë që i kam vënë të dyja bashkë derisa mishit e kokryzohet. Këtu kam salcë, kam spes të kuqe, kam edhe domate. Më pëlqen që të ketë pak shije më ndryshe, speci kuqe jep një shije pak sa më të veçantë. Dhe në ngjyrën edhe përmirëson dhe shijen ajo. Dhe ja ku përftuam një salcë, një ngjyrë të theksuar dhe me një direkt shije dhe aromë shumë të mirë. Pra, aty mishin e grirë dhe qepën e ke ka urdisur. Do të shtoj pakës ujë? Bashkë me kapakun, se sikur ka dhe një qik masë kështu, për gjithsesi është e duhura edhe ajo që ne shtuam. Dhe e lë të bëhet. Teksa e lë të bëhet, normalisht, sepse do më duhet sërish sa ta laj pak më vonë, shtoj një kanell, një dafin. Hop. Masën e piperit. Kanell. Unë për shtoj pluhur. Rigon. Një përzierje. Dhe e lë që të përthith lëngjet e veta. Por, shtoj kripën, si kurse dhe masën e sheqerit. Po është kanella, kërkon sheqer. E lë me kapak. Heq, sa një ki të lexoj produktet, unë marrë dhe laj. Po, bëjmë se musakaja ka disa ndarje, disa produkte më tepër, kështu që e shohim së bashku të përmbledhur me përbërësit dhe kemi disa mënyra ose disa lloje nga musakat që mund të vendosen të gatuhen në familjet tuaja, është kjo me patate, ka musakat të tjera me perime të ndryshme, patate patlıcan këtë salcin, dhe tani duke i treguar pra patate të cilat i kemi prerë në disje të tilla, dhe i kemi pjekur së bashku me patlıcanët të cilat janë prerë dhe këto në feta dhe i kemi pjekur në furr. Pra nuk do t'i vendosim të papjekura, janë të pjekura. Kemi qumësht, kemi vezë, kemi vaj, gjalp, djath të fortë, djath kaçkavall, djath të butë, ullinj, bugza të thekura, qepën sigurisht të gririmët për ta ka urdisur me mishin e grirë, shtuar aty domatja dhe speci për t'i dhënë ngjyrë dhe për t'i dhënë shije. Erëzat t'i shtuam krip piper të zi, pak sheqer për aciditetin e domateve të këtë nxerja, dafin dhe kanell. Kjo është për lista e përmbledhur. Në kështu gojarisht. Kurse zyrtarisht kur të dali në ekran. Bugzat janë në të thekura që na duhen për ato lëngjet e tepërta, apo jo. Këtë rol dhe këtë funksion kanë. Po. Këtë më ka tepruar faktikisht, se si shumë po bëj. Po. E
Edhe kjo? Bukës që është dhe s'ka problem. Aj sa na duhet, një grusht sa për t'i përthithur lëngjet. Ama bëni halal, sepse... Ama bën një kafe me do ta. Se kam pak probleme, thënë drejtë. Me ka more ti? Nuk e di, më dhëmë dhe stomakën një qikë. Laktoz free? Me përbërës? Për ja, le të themi që është mëngjes dhe le të themi që jemi pak të rritur. Le ta pranojmë të që... Një për ty? Le ta pranojmë. Edhe unë për vete, ja. Më të madhe në zjarë. Për je loga ti? Për je loga, akoma? Avash. Sa të bëtë edhe kjo? Edhe mirë bëre. Ja, kjo është një variant shumë i mirë për atë snekun e vogël, për atë mëngjesin, atë vaktin e vogël që ku kemi ne uri edhe zdim se çfarë të konsumojmë për momentin. Bërë shumë zhurmë nga buka. Gjurat e mira bën zhurmë. Gjurat e mira bën zhurmë. Ja. Arla na mundëson që kremin e djathit ta kemi sipas shijeve tona. Mbi të gjitha që është një krem me përbërës 100% natyral, që ka një teksturë kaq fantastike, delikate, kremoze, dhe mbi të gjitha që na ofron të gjitha llojet e shijeve. Krem Arla, natyral i pastër, pa përzierje erëzash dhe bimësh, siç mund të jetë paketimi jeshil, dhe aq më tepër për ata persona të cilët janë intolerantë ndaj laktozës, provojnë lacto free, pra të mos privohen nga kjo shije fantastike. Për receta të ndryshme, për supra, për ëmbëlsira, siç gatuam neve jam në parë, për të gjitha. Apo për t'i konsumuar bukën fëmijëve, sanduiçet për t'i lyer, krepa të ndryshme, vegane, jo vegane, apo me mielra të ndryshëm, shijen e gjejmë dhe e zotërojmë ne shijen. E rëndësishme është që ka një lloj avantazhi që është... A du të ashtë, du të marrë? Perfekte. Po fole ti me ha. A mirë, ja. O do hash, o do flasësh. S'mund t'i bëj të dyja. Është puna, kur ishim shkollë, vazhdo ti. Shikonim që kishte marrë tjetëri. Këtu. Bukën me vete në gazet. Pa tjetër që po më bukë me vete. Pra, derisa kjo masë u lidhë, masa e salsës, e lëm edhe pak fare që të bëhet, dhe kam thelpit e hudrës. Po. Nuk kam baruar akoma. Dhe ashton kështu si nga fundi për të mbajtur dhe ruajtur aromën. Dhe ja. E shtoj. Në fledza. Në fledza. Qepën. I përzij. Dhe si që thamë, mishin e grirë, domaten, specin, erëzat e tjera. Tani besoj kemi elementet kryesor për të ndërtuar musakan. Në fund, shtoj pak verë. Tani që shfrytëzuam të gjithë përbërësit, unë po i lexoj në listën e recetës të shkruar. I shohim së bashku çfarë përmban musakaja apo një tavë greke me patlıxhan. 2 patlıxhan të mëdhenj, 3-4 patate të mëdha, 5 luggjelle vaj ulliri, 1 qep e madhe, 3-4 thelpinj hudhër, 500-600 gram mish i grirë, një gjysmë filxhani me verë të kuqe të thatë, salcë domate, domate të shtypura, ujë, një gotë ose lëng mishi, një gjethe dafine, një shkop kanele, një lugë çaji, piper i kuq, gjithashtu karafil të bluar, rigon, pak sheqer, piper të zi, majdanos të freskët, dhe do të ndërtojmë paralelisht edhe beshamelin. Na duhet për beshamelin 100 gram gjalp i pakripur, 100 gram miell, 4 gota qumësht, 2-3 vezë, 200 gram djath i grirë, krip, piper i bardhë dhe ar moskat. Ja, e gjithë kjo masa shkon, shtoj. Do jetë një musaka e bollshme, shishme, e plot, një tavë që përmbledh të gjitha këto perimet. Që tham, kremrat, djathin, gjalpin, pra është bukë e gjellë edhe mire, bollshme, si të themi, që na ngop. E lë të tillë.
Tani e lëm që të ftohet pak, bëjmë një shkëputje të shkurtër fare ne, dhe do të rikthehemi për ta montuar musakan ton. Kalojmë tek mesazhi promocional. Jemi rikthyer për të vazhduar me montimin e musakase dhe kemi shijuar vetë sadopak këto gatimet. Është mëngjes, është mëngjes. Nuk e kufizojmë dot veten. Pastaj më kërkove dhe kafen, kështu që mbarojmë musakan dhe shijojmë një lavaca si mëngjes që është. Mirë, kemi përgatitur mbushjen. Po, ele pak sa të mëftohet këtu. Do të bëjmë beshamelin, tani është radha e beshamelit. Në sasi të barabartë të gjalpit. Masën e gjalpit. Gjalpit pa krip e kemi. Po, kemi gjalp me krip dhe gjalp pa krip. Ky gjalp përdore dhe në ëmbëlsira. Kam ngrohur fillimisht tenxherën. E ndihmoj me pak vaj dhe e tres. Shtoj një lloj lidhje, bukën e thatë, të thërmuar, një lloj lidhje për ato lëngjet e tepërta. Ma e përma këtej. Gjalpin këtu, edhe fillojmë ti vendosim rreshta njëra pas tjetrës tani, ndërkohë që përgatitet edhe beshameli. Tani këto janë pjekur. Por prapë nuk janë shumë të thata, janë të buta. Pra, qif që ti kap më mirja, që ju ti shikoni, të palosshme. që si janë? Të tilla. Nuk i lë të thahen, nuk u kam shtuar as krip, as gjë. Ja. Po të doni ju, kjo është e tharë për shembull. Kjo që është e tharë, mund të vendosni pak arla vendosni dhe mund ta konsumoni si një... Shkom. Atë duhet edhe mielli. Tani, shtoj miell. Shtoj miellin në sasi pothuajse të përafërt, barabartë me gjalpin. Katër lugë. Pra duke lënë gjalpin që të shkrihet me vajin, më krijohet kjo masë, gjë që mua më ndihmon, nuk më kokryzohet mielli. Me pak të lutem. Qumshtin sa kemi? Aty kemi diku te 500-600, por do ta shohim në varësi të sasisë që na duhet. Po na moj, na moj Albana, na. Ku derdhet ka? A, po, mi mregur, pra, po, ma mushte pak për ujtë, lutem. E përzijem. Unë të bëj një truk të vogël që të jap një super shije gjës. Pra, po i shton edhe në qik... Po. E bëj më kremoze. Pra një nga kremrat, pa duke veçuar kremrat që janë me aroma bimësh. Ja. Një lugë. Qa mi e vëtë gjithë në një këtë që një lugë. Ju vendosin e një lugë. E lidh dhe e fillon bashkë me... Ty po të bje telefoni, pa përgjigju njërë kush është. Përgjigju moj? E më falë, jam në emision, live. Okej. Ha, ciao. Mund të dim kush ishte, apo... Shumë kërkon të dish. Kur jemi live, mos në shqetsoni. Jo, faktikisht e dija që i kisha të fikur, po... Ju kërkojmë ndjes, gjithsesi. Pa tjetër që ndjes. Po gjëra që ndodhin. I shtova... Kremi i djathit, shikoj janë mos më kanë parë duke ngrënë
Edhe më thanë ku e ke bler Arlën. Po? Jo, më kam këtë për Arlën. Ti nuk më the çfarë të thanë. Jo, nuk e them. Jo, nuk e them. Do ta them kur të ma thonë. Shtoj dhe gjithë masën se nuk e di. Është... Unë t'i them që gjërat e mira dhe që duhen mbajtur fort, vinë vetëm një herë në jetë. Fati juaj që Arlën e keni. Mua njerë me rri telefonata, 2 herë në gjithë këtë 5 vjeçar. Kusë Arlën e keni, e gjeni ku do më e gjeni? Në gati mja, filloj të trashet tani masa, shiko, filloj të trashet. Po të doni ju, nëse i shtoni Arlën, nuk shtoni vezë. Sepse është masa... Ja, u trashti masë. Po të më dëgjoni, hap pas hapi, si që i themi gjërat, do keni këtë rezultat. Dhe vazhdimisht unë e theksoj. Ja. Është gati, besoj, beshameli, kështu që... Unë i kjede pakën kripën, se kripën e kam lënë në det. Po. Si gjithmonë, në det, freskët. Shtoj. Që të shtoj pak ose fare kripë, sepse me Arlën unë jeni shumë në rregull, s'ka nevoj. Keni me kripë, pak kripë, me bimore. Ja. Tani, e doni më të letë, shtoni një vezë. Unë do shtoj vetëm një, nuk do shtoj masën, sepse kam shtuar kremin. Ja. Super beshamel na u bë. Ja. Edhe ka një pra, e ka trashur kremi, të duhur. Jemi tani drejt filloj montimit. Shtruam në tavë një shtres me patlıxhan të pjekur, do të shtrojmë mbi të një shtres me beshamel të sapo përgatitur. Me ta përfunduar shtresën e parë me beshamel, do të vendosim e pak që nuk shtova vaj. Mbushjen. Do të shtoj masën e patateve. Një nga një. Nëse këtë kollaj ti marrësh kështu. Ashtu i ka më kollaj, po thash. Po merrim mirë me dorë, një nga një, se shtrohen dhe më mirë. Opa, ju keni... Nuk është e nevojshme që unë të shtroj të gjithë masën, lë pak hapësirë për... Opa, këtu. Po të keni përbërësit e duhur, i keni të gjitha. E marrë të lajtë pakës duart. Jemi në shtresën e tretë, pra patlıxhanët, beshamelin, shtruam edhe patatet. Tani vazhdojmë me përsëri me beshamelin apo me mbushjen? Do shkoj tek mbushja. Largoj. Të mbushjen njëre bëni, mund të shfrytëzoni dhe për në një pastë, se shien e ka, përbërësit i ka, që nëse do t'ju të pronte, flasë. Ta heqim dhe atë shkopin e kanelës. Masa duhet e lëngështë. Sepse du të përthithet ajo nga patatet. Pa largo dhe kanela. Nëse. Ja largoj pak kanelën, unë të lutëm këtu se... O, pa lace, ja, e largoj pak të kanelën. Nëse unë shoh, ose u shikoni, që e keni pak të trash, sepse normalisht kam shtuar, shtojni masën. Pa jo, edhe sa vjen dhe forcohet trashet më tepër, më pikset. Ja. Ansoret. Dhe keni një masë të duhur. Të gjithën. Opa, ja. E tillë. Dhe ja ku përfunduam. Ka që ishte beshameli në fund fare, nëse do ta pjekim dhe do t'i shtojmë pas djathin e grirë, ose tani, ose pasi të fare, unë e kam të fort. E kemi të fort. E kam të fort, sepse s'më duhet të shkremi që kam shtuar. Dhe
Pse mos bëhet të shishme? Të gjithat mirat i ka, të shishme. Hap Ja, pa më kom se me pesh. Që të mund kur i kam gjitha këtu e marrë me shumë dashuri? Themi ne, vendosim në furrë për të pjekur në temperaturën 200 gradë Celsius. Për sa? Për 30, 40? Për aq minuta sa bëhet? Okej, bëjmë edhe recetën e sallatës, ne, përpara se të kalojmë në publicitet dhe të mësojmë diçka më tepër për këtë javë sa i takon pozicionimit të planeteve, se kemi horoskopin pak më vonë. Një sallatë të shpejtë që do të shoqëronte, pse jo, edhe musakan, apo jo? Po. Ti themi pak përbërësit? Është shoqërusja më e mirë. Është shoqërusja më e mirë. Atëherë, unë po lexoj përbërësit e sallatës, i kemi në ekran shpejt e shpejt. Një përbërës prej tyre është kastraveci, specat, një speci kuq, një speci jeshil, një qepe kuqe. Pra, edhe njerë po lexoj sipas renditjes, sallatë fshati, 3 domate, 2 kastravec, një qepe kuqe ose qepe bardh, një spec jeshil, djathë të bardh, ullinj, vaj ulliri, krip, rigon, pak uthull ose limon sipas dëshirës. Direkt, ja. Të gjitha në tas. Specat mbizotërojnë. Është koha tani që do të shfrytëzojmë perimet, sallatrat. Patjetër që duhet qepa e kuqe. E kalojmë në gjysëm hënë. Largojmë pjesën e këmishës që e trash pak ullind. Domatet i kam lënë kështu domatinat. Janë të votë plato. Është pranë verë dhe krip. Pak këtë fare piper. Rigon, krip, piper, vaj dhe djathë të bardhë. Plot ngjyra. Plot ngjyra e bukuri, edhe shije. Me kaq mjaftohesh edhe një vaktë lehtë darke për shkakun. Ngjyra. Dhe po desh aty, ndonjë bimë aromatike nuk i bën keq, e freskon dhe jep lezetë dhe aromë. Musakaja ka filluar të mpikset pjesa e sipërme, kështu që deri në fund të hapësirës së sotme televizive të Rezediellit, do të kemi mundësi dhe ta shijojmë së bashku me sallatën tonë plot ngjyra, sallatën e fshatit. Nuk na mbet gjë tjetër për të gatuar, veç se të konsumojmë kafen në pritje të nisjes së horoskopit për këtë javë, me 12 shenjat me Briciapin, do ta kemi parasysh. Bravo. Të lumshin duart që jemi nesër, ndërkohë pas publicitetit rikthehemi përsëri. Parashikimi yjeve për këtë javë me Denisën do të komunikojmë për 12 shenjat e zodiakëve, si do të jenë pozicionuar si gjithmonë, kemi të reja apo jo, çfarë ndryshime kemi nga java që shkoi. Mirë se erdhe një herë. Mirë se gjithas jenë. Shumë mirë. Ja të më thuash ku do fokusohen shenjat sot, se shumë ndikime ka kjo javë. Unë do të zjas pak të pjesë, sepse kjo javë është e lodhshme. Faktikisht e kam thënë që në fillim të prill që prilli është muaj i lodhshëm, por kjo është një nga javët më të vështira. Kemi ndryshim. Në kuptim është më e vështira. Është më e vështira sepse kemi një në radhë të parë ndryshime planetare, kemi kalimin e Marsit, e Ndjes, e Mërkurit e shenja e Dashit. Kjo në vetë është ndikim pozitiv, problemi është se derisa të kalojë aty mund të na sforcoj. Është ditën e Mërkur, do të kaloj përfundimisht, por deri në atë orë, duke qenë se është në orët e vona të darkës, pra ditën e Mërkur do ta kaloj me një tension të rritur dhe mund të kemi dhe vështirësi në komunikim të gjithë. Duke qenë se Mërkuri lidhet me komunikimin. Me komunikimin, mënyrë se si përdorim intelektin tonë dhe pak më tepër që tek shenja e peshqve dhe tek grada e fundit, ndikohet edhe më tepër negativisht sepse jemi shumë të shpërndar në logjikën tonë, prandaj edhe fjalët mund mos perceptohen ashtu siç duhet, jemi më të hapur ndaj manipulimeve. Deri ditën e Mërkur është e vlefshme kjo, është një nga arsyet më të rëndësishme që kjo është një ditë e vështirë. Për të nxjerrin fjalët, merrni frymthell dhe pastaj disa herë mendojni mirë se çfarë po thoni dhe pastaj flisni. Ndërkohë që kemi dhe hënën e re që përmenda edhe tek parashikimi mujor, është hëna e re që ndodhen mbi hënën tonë, prandaj domethënë dhe ndryshime të mëdha. Kemi shumë vendosje tek shenja e Dashit, e detyrimisht të gjithë bëhemi shumë impulsiv. Kjo është dhe një nga vështirësitë më të mëdha që kemi në këto momente.
Shenja e dashje ka një ndikim të tillë që është momenti kur duhet të fillojmë, duhet të bëjmë diçka, por duke qenë se jemi shumë impulsiv, këto vendime mund të bëhen të gabuara. Ditët që janë më të vështira për këtë arsye është dita e martë, pra nesër, dhe dita e mërkurë, që janë këto dy ditë të cilat duhet të jemi vërtet shumë të vëmendshëm se si veprojmë, dhe është edhe dita e diel, duke qenë se në atë ditë do të kemi diellin të vendosur te grada e fundit e shenjës së dashit. Ne si Shqipëri mund ta ndjejmë pak më tepër këtë, duke qenë se në këtë rast mund të kemi një nxitje drejt veprimeve impulsive dhe mund të vëmë më mirë të themi edhe një shtim në dhund. Kjo në përgjithësi mund të jetë drejtuar kundrejt femrës, po jo vetëm kaq. Kjo është edhe një nga arsyet që kjo javë, siç e thash, është e vështirë, ose disa nga arsyet që kjo javë është e vështirë. Mënyra se si mund të kalojmë këto, në të vërtetë është shumë e thjeshtë. Duhet të jemi të aktiv fizikisht. Në qoftë se nëse kalojmë të dimi që fillon muaj maj i ti, ka ndikime të tjera të dukshme? Ajo fillon javën që vjen, ndërkohë që deri këtë javë nuk preket. Nuk preket për fat të keq. Nga java tjetër tutje po do të flasim ndryshe, vërtet sepse kemi një zbutje të dukshme në çdo aspekt, por gjatë kësaj javë vazhdojmë që të jemi me ndikime të shenjës së dashit, prandaj të jemi të qetë dhe të jemi aktiv fizikisht, ka shumë rëndësi. Nëse jemi aktiv fizikisht, por bëjmë një farë sporti, çfarë do lloj sporti që na pëlqen ne, nuk ka shumë rëndësi. Gjithë ky tension që ndjejmë në trupin ton, nuk do të kemi mundësi që ta shprehim pranë në ambient, pra agresioni detyrimisht do të ulet dhe do të kemi shumë më tepër kthjelltësi për të menduar. Pak më tepër që nga njëjta tutje vërtet me kalimin e mërkurit tek shenja e dashit, tashmë jemi më të mprehtë nga ana logjike, prandaj edhe diskutimet, edhe pse të zjarrta, bëhen shumë më të thjeshta. Kalojmë tek shenja tjetër. Po flas njerëz fillim për shenjën e dashit, sepse kjo është një pak a shumë një përmbledhje përgjithshme. Por shenja e dashit kjo javë detyrimisht siç e thash kemi shumë vendosur tek shenja e tyre, prandaj gjëja që duhet ta mbrojmë vetë natyrë është vendimet e nxituara dhe të pamenduara mirë. Kjo është e vlefshme deri ditën e njëjtë, pasi të së njëjtë kemi disi më të thjeshtë, kemi fillime të reja, krijimi i identitetit të ri, i cili është shumë më i fuqishëm, i cili respektohet më tepër në ambient, por në mënyrë që të respektohet pra, ky identitet i ri, ne të hedhim hapa të sigurt dhe të shëndetshëm. Kemi ndikime edhe në lidhje me çështje sentimentale, fillime të reja pozitive në këtë rast. Shenja e demit në të vërtetë është një nga shenjat që ka më tepër ndikime tek shëndeti, si fizik, po ashtu edhe i mendor, duke qenë se mund të përballet me intriga në ambient, dhe mund të kemi edhe disa zhgënjime të cilat vijnë nga miqësitë e tyre, në qoftë se në këto pikpamje, në këto pika më them, sa po përmenda, jemi disi më të tërhequr dhe fillojmë që të shikojmë gjërat me tepër kthjelltësi ose me tepër gjakftotësi, detyrimisht kemi mundësi që të gjejmë dhe zgjidhje, ose në disa raste të marrim masën në mënyrë që të mos dëmtohemi nga ana materiale. Këto janë pikat e vetme që janë problematike, ndërkohë që për të gjitha tematikat e tjera, shenja e demit në këto momente ka fat, duke qenë se kemi një kënd pozitiv të Venusit, i cili vazhdon që të jetë në kënd pozitiv me Jupiterin, dhe kjo do të thonë të ardhur materiale të mira, do të thonë kemi fat në dashuri, do të thonë që kemi fat edhe në lidhje me udhëtimet, madje edhe për të kryer kontrata të reja, të cilat në sjellin të ardhur materiale shumë të mira. Thjesht kujdes nga intrigat. Kalojmë tek binjakët. Për shenjën e binjakëve kemi një ndikim shumë të fuqishëm deri ditën e mërkurë, duke qenë se drejtuesi tyre është vendosur tek shenja e peshqve, kjo do të thonë probleme të rëndësishme me eprorët tanë, nëse nuk kemi të vëmendshëm ose tek vendi i punës. Ktu mund të thotë që mund të kemi kontradikta të mëdha të cilat mund të shndrohen edhe në mosmarrëveshje të cilat mund të përfundojnë edhe në mbarimin e punës në disa raste. Në qoftë se në këto pika jemi më të vetëdijshëm dhe nuk reagojmë, reagimi në këtë pikë është shumë i rëndësishëm, atëherë kemi edhe aftësinë që problemet që dalin t'i zgjidhim, madje kemi shumë të thjeshtë, ndërkohë që nga dita e njëjtë e tutje, duke qenë se mërkuri do të kalojë tek shenja e dashit, tashmë futem në një fazë më pozitive, jemi më optimist, madje kemi edhe mundësi që të marrim një ndihmë shumë të madhe nga shoqëria, ku është edhe pika ku mund të mbështetemi gjatë gjithë javës në vazhdim. Ditën e diel, duke qenë se siç e thash, është një ditë e vështirë, për shenjën e binjakëve mund të jetë një nga ditët e cila mund të bëhet pak më problematike në marrëdhënie shoqërore, në qoftë se egzagjerojmë pra me entuziazmin që mund të ndjejmë në ato momente pas një periudhe shumë të gjatë të lodhshme dhe mund të sforcojmë këto marrëdhënie, në qoftë se thjesht jemi disi më të qetë në këto pikpamje ose udhëtimet që kemi planifikuar, ti rishikojmë edhe një herë, ti jemi të qartë në çdo veprim që do të bëjmë ose në planin që kemi, i kemi më të thjeshtë edhe nëse ka problem, ta zgjidhim. Po. Vazhdojmë me gaforet. Shenja e gaforës të javë ka shumë të vështirë. Kemi në mbylljen e hënës, do të thonë që energjia është të ulët, por nga ana tjetër duhet që të veproj vazhdimisht sepse në jetën e shenjës së gaforës në këtë moment po hyn shumë gjëra të reja. Kemi mundësi që të zgjidhim problemet, po kemi mundësi vërtet shumë të madhe, mjafton që të marrim gjërat një nga një, lloj siç ishte javën e kaluar, është kusht madje. Kemi një ndikim vërtet shumë të fuqishëm për të krijuar në vetë një identitet të ri, sepse kjo është një nga temat kryesore të kësaj
kësaj jave. Ky identitet i ri është shfaqja më profesionale në jetën tonë, profesionale në karrierën tonë, dhe falë kësaj kemi edhe mundësi që në qoftë se përdorim ashtu siç duhet mundësitë që po hyjnë në këtë moment në jetën tonë, 1 të trajnohemi, 2 të krijojmë të ardhur materiale të mira dhe 3 të krijojmë fare stabiliteti ekonomik, i cili në këtë moment të përshën e kaforës është shumë i rëndësishëm, sepse falë kësaj mund të zgjidh edhe shumë probleme të tjera që mund të dalin, sidomos në lidhje me shëndetin. Në lidhje me shëndetin është nga shumë të prekur, prandaj po e nënvizoj disa herë, duhet të jemi shumë të kujdesshëm me atë çfarë konsumojmë. Dihet që gjithmonë ato që ka konsumojmë ndikojnë në shëndetin tonë, kalojmë tek Luani, si është kjo? Shenja e Luanit, në të vërtet duke qenë se vazhdojmë që të jemi me shumë ndikime tek shenja e Dashit, ka një energji shumë të lartë, por nga shenja mund të bjerë më tepër prej intrigave që përmenda edhe tek shenja e Edemit. Këto në përgjithësi mund t'i vëmrin në gjitha ambientet që na rrethojnë, por mund të prekim më tepër marrëdhëniet tona sentimentale, sidomos lidhjet afatgjata. Këtu duhet të jemi të sigurt në çdo reagim që bëjmë, sepse në qoftë se i tek kalojmë cakun, mund të thotë që mund të kemi mbarimin e lidhjeve tona. Tu bëhet fjalë edhe për martesat në disa raste, prandaj duhet të jemi shumë të vëmendshëm në mënyrë se si reagojmë, duhet të jemi më të qetë dhe të mos bëjmë prej impulsivitetit dhe, siç e thash, intrigave të cilat mund të vinë, si nga familja, po ashtu dhe nga shoqëria e njëjtë zhveshme dhe nga vëllezërit dhe nga motrat tanë. Falë këtyre personave, faktikisht mund të krijojmë edhe një balans të re, por duhet të jemi shumë të vetëdijshëm në atë çfarë zgjidhim që të dëgjojmë. Intuita është e lartë në këto momente, mund ta përdorim dhe mbi të gjitha këshilloj që të përdoret edhe eksperjenca që kemi pasur deri në këto momente me këta persona që sa përmenda, ndërkohë që pika që kemi më tepër fat në këto momente është zgjerimi i intelektit tonë. Zgjerojmë vërtet shumë këtu, kemi një perceptim të ri për botën, edhe ky është pozitiv dhe hënarja që do të kemi do të thotë edhe udhëtime si jashtë shtetit, po ashtu edhe brenda, të cilat mund të jenë një farë morali. Madje do t'i këshilloj që me bashortit, ose bashortin të bënë një udhëtim se mund t'i zgjidhni problemet. Po, sigurisht, ndikojnë edhe ndryshimi i ambientit. Kalojmë tek Virgjëresha. Për shenjën e Virgjëreshës, ndikimi më i fuqishëm në të vërtet është zgjidhja e çështjeve problematike në lidhje me bashkëpunimet ose në lidhje me gjyqet. Këtu kemi një farë drejtësie, një rendi të ri që po krijohet, në përgjithësi është pozitiv, por duhet edhe ne ta ndihmojmë, që do me thënë, në qoftë se kemi një farë mosmarrëveshje, kemi aftësinë pas ditës së njëjtë tutje që këto mosmarrëveshje t'i zgjidhin me anë të intelektit ton, i cili sa vjen dhe do të shtohet, duke qenë se edhe Mërkuri që është drejtuesi i shenjës së Virgjëreshës, është tek do të ketë kaluar mërtim tek shenja e Dashit. Kemi një perceptim shumë më të mprehtë tashmë, e kjo na ndihmon që të bëjmë marrëveshje të reja më të shëndetshme dhe nga ana tjetër të mund të zgjidhim edhe problemet që ekzistojnë në marrëveshjet aktuale. Një të është e vlefshme edhe në mbylljen e disa tematikave të cilat janë problematike, këtu mund të bëhet fjalë në lidhje me divorcet, mund të bëhet fjalë në lidhje me gjyqjet që përmenda pak përpara, ose në lidhje me ndarjen e pronave të ardhurave të përbashkëta. Po, peshorja? Shenja e peshores mbaron periudhën e vështirë në të vërtet gjatë kësaj jave, ose më thënë kjo është java e fundit ku ka probleme. Pas kësaj ka shumë më të thjeshtë që çdo gjë ti bëjmë më tepër ballë. Duke qenë se drejtuesi i tyre në këtë moment është vendosur tek shenja e Demit, faktikisht fokusi kryesor është për të krijuar një stabilitet ekonomik, një bazë më të themi, dhe në të vërtet këtë ka mundësi nëpërmjet karrierës, sepse këtu vërtet që po shkëlqen në këtë moment, pavarësisht se Jupiteri, i cili ishte vendosur të shtëpi atyre karrierës në këtë moment, mund të ketë kënd të vështira, në të vërtet këto kënd të vështira mund të përkthehen edhe në mundësi të reja, të cilat janë pak sfiduese, por nëse i zgjidhim sfidat, kemi një aftësi që të rritemi shumë, dhe mbi të gjitha për shenjën e peshorës, domethënë edhe fillime të reja, lidhje, martesa në disa raste edhe fëmijë. Pra, çfarë do lloj gjëje që duam të ndërtojmë në këtë moment në lidhje me çështjet familjare është vërtet shumë pozitive, mjafton që të dëshirojmë ta bëjmë këtë. Dhe vjojmë me akrepët. Për shenja e akrepit, tematika që përmenda javën e kaluar në lidhje me vartësitë vazhdon që të jetë aktive edhe gjatë kësaj jave dhe mbi të gjitha do të kemi ndryshime pothuajse në çdo aspekt të jetës, duke qenë se kemi një perceptim më praktik në lidhje me jetën, por detyrimisht duhet jemi të kujdesshëm atë çfarë konsumojmë, një lloj siç është tek gaforja dhe një lloj siç është javën e kaluar, të mos bien pre e vartësive pra. Kemi ndryshime në jetën tonë të përditshme, kemi ndryshime në pamjen tonë të jashtme, mund të prezantohemi me persona të rinj, të cilët në një farë mënyrë na ndihmojnë që të avancojmë në jetën tonë, qoftë në karrierë, qoftë në të ardhur materiale, po ashtu edhe për të socializuar më tepër. Për shenjën e akrepit, kjo është nga javët më produktive, por duhet të jemi vërtet shumë efikas në përdorimin e tyre, prandaj do të këshilloj që në këto momente të programojnë se çfarë duan të bëjnë, sepse hënëre mund të nxjerrë nga jeta e tyre edhe shumë probleme, të cilat në këto momente nuk dinë se si t'i zgjidhin. Pra, mund të nxjerrë në skenë dhe të gjendë zgjidhjen falë kësaj. Madje mund të marrë edhe një ndihmë vërtet shumë të madhe nga personat të cilët i quajmë pak a shumë si tip mentor, ose që kanë besim tek ideologjitë e tyre. Shkojmë tek shigjetarët
Shenja e shigjetarit është një nga shenjat më me fat. Problemi është se fati në këto momente po vjen paka shumë furishëm në çdo aspekt të jetës dhe nuk di se çfarë të përdor përpara. Pika më e rëndësishme për ta është lidhje sentimentale, kemi fat për të krijuar diçka të re dhe hëna e re, e cila do të jetë ditën e premte, domethënë për ta fillimet të reja. Qoftë çështje sentimentale, fillimet të reja të një projekti të ri, të cilat në përgjithësi sillin të ardhur materiale vërtet shumë të mira dhe krijojnë një stabilitet vërtet shumë të madh sepse ndihen të sigurt tashmë. Po, pritjapje. Për shëndet pritjapjet, këshilla nr. 1 është të jemi shumë të kujdesshëm në lidhje me shëndetin, sepse në këtë moment kemi mundësi shërimi, kjo është arsyeja, dhe kemi mundësi për të krijuar një farë stabiliteti ekonomik, kjo është në çdo aspekt të jetës, por duhet të jemi shumë të vëmendshëm në marrëdhëniet tona familjare, këtu sepse mund të kemi disa kriza të vogla ose pak a shumë një luftë egosh. Gjithsesi kjo është vetëm një problem që kemi, në aspektet e tjera kemi në përgjithësi ndikime pozitive, pak më tepër që kemi mundësi edhe për të krijuar, siç ishte tek shenja e shigjetarit. Vjem dhe me dy të fundit, ujori dhe peshqit. Shenja e ujorit kemi ndryshime shumë të mëdha për ta, sepse kemi ndryshime shumë të mëdha në mënyrë se si e perceptojmë botën, në mënyrë se si komunikojmë, falë kësaj kemi mundësi që të krijojmë marrëveshje të reja. Këto lloj marrëveshjes na ndihmojnë ne që të kemi të ardhur materiale të mira, të cilën ne kemi mësuar se si ta bëjmë 3 muaj përpara. Prandaj tashmë e dim se si të ecim, kemi mundësi për të krijuar lidhje sentimentale, të cilat janë afatgjata dhe janë shumë të shëndetshme për ne, ku ndihemi mirë. Nga ana tjetër kemi mundësi dhe për rritje në të ardhurat materiale, sepse kemi një rritje edhe në karrierë. Pika ku duhet jemi të vëmendshëm për ta është shëndeti, sepse kemi një lodhje të dukshme në pothuajse komplet sistemin nervor dhe për ta është më i ndjeshëm se të gjitha shenjat e tjera. Dhe peshqit për ta mbyllur horoskopin. Shenja e peshqeve kemi ndikime shumë të fuqishme pozitive. Vërtet janë shumë e fat. Hëna e re e cila është ditën e premte për ta domethënë të ardhur materiale sepse ka një vetvlerësim më të lartë tashmë. Pika ku duhet jemi të kujdesshëm është që të mos e manipulojmë veten tonë për të qëndruar në statusin quo dhe mos i zmadhojmë gjërat, mos i bëjmë dramatike. Pra, nëse bëjmë këtë, jemi më optimist ose më realist, më të themi një lloj siç e thash dhe javën e kaluar, atëherë kemi vërtet aftësi që në këto momente të krijojmë jetën që ne dëshirojmë. Kemi fat edhe në lidhje me çështje sentimentale për të krijuar diçka të re dhe jemi shumë romantik në komunikimin tonë, detyrimisht që përkthehen diçka vërtet pozitive. Janë romantik në shenjën e tyre. Faleminderit shumë Denisa për panoramën astrologjike të kësaj jave, e cila do të jep dhe në YouTube-in ton. Ndërkohë kalojmë në publicitet dhe faleminderit që na keni ndjekur deri tani, ritakojmë pas pak. Mirë se erdhët në Reze Dielli. Ka histori që nuk tregojnë vetëm suksesin e personave, por shpëtojnë edhe jetë. I tillë është doktori shqiptar në Itali, Enkel Kallushi, i cili çdo ditë punon me organin më të rëndësishëm të trupit tonë, me zemrën. Ai ka realizuar mbi 1000 ndërhyrje të suksesshme dhe është vlerësuar nga mediat italiane si një nga kirurgët më të spikatur në zonën që ai punon. Ka ikur nga Tirana në vitet 2000 në një nga qendrat më prestigjioze të Spitalit të Zemrës në Masa, kështu që do donim të tregonim vetëm karrierën e tij, po gjithë këtë eksperiencë, edhe aq më tepër vlerësimin nga mendjat më prestigjioze italiane për punën e tij të jashtëzakonshme, të ndërhyrjeve më të suksesshme dhe mbi të gjitha duke na bërë krenar për këtë histori të suksesshme të një mjeku në përtej kufive tanë. E përshëndes doktori dhe falenderoj shumë për kohën që po na kushton. Të kemi shkëputur pak nga puna, doktor Enkeli. Mirëmëngjesi, mirë ditë të gjithëve. Faleminderit për fjalët e bukura, prezantimin. Është vetëm pak nga karriera juaj, vetëm pak fare shkëputa dhe nga vlerësimet më të fundit që ju janë bërë për punën tuaj. Mbi 1000 ndërhyrje, doktor. Tash janë dhe ndoshta edhe më shumë, sepse ky vlerësimi ka disa vite, domethënë që kanë filluar këto historitë. Mund të themi histori suksesi, padyshim që ka sukses brenda, po mbas suksesit qëndron puna dhe dedikimi. Pa punë dhe pa bashkëpunim, pa dhe çik fat, sepse në jetë duhet dhe pak fat. Ti mund të jesh i Zotit në shumë gjëra, në shumë aspekte, po nëse nuk ka fat, nuk ndodhin të gjitha bashkë. Dhe mund të them që kam qenë dhe me fat sepse qëndrova në vendin e duhur, në momentin e duhur, në këtë qendër në Masa, që është një qendër shumë e mirë për mendimin tim, jo vetëm për volumin e punës që bën, sepse qendrat e kardiokhirurgjisë, po gjitha qendrat e kirurgjisë maten nga volumi i punës, domethënë sa më shumë intervente të bësh, aq më shumë rritet si thua cilësia e asaj pune, po edhe në inovacionin që ka kjo qendër, duke bërë si rutinë shumë intervente në kirurgji mini-invazive, pra me prerje të vogla, duke evituar stenotomin
nga këtu me prerje më të vogla, majtas, djathas, arrim të realizojmë shumë intervente dhe për më tepër edhe ana e kardiologjisë interventistike, domethënë strukturale, pra sepse edhe kolegët kardiolog në hemodinamik kanë filluar të vënë valvura, të vënë unaza nëpër valvurat e zemrës, domethënë edhe aty po ecën jashtë mase kjo lloj teknologjie e cila për t'i ofruar pacientëve shërbimin më të mirë, edhe në këtë pikë qendra jonë është shumë avanguardja. Dhe është fal e një bashkëpunimi, e një mirëkuptimi, e një ndërthurje, jo vetëm kompetencave të njerëzve, po edhe sjellja, edhe bashkëpunimi, sepse në qoftë se nuk bashkëpunon me njerëzit nuk mund të kesh kur rezultate të mira. E qartë, doktor, kur keni shkuar në këtë spital? Kur u larguat nga Shqipëria? Ishte vendim i juaj? Historia është e gjatë, ka filluar në vitin 2000, biles tani në prill bën 26 vjet. Në 14 prill bën 26 vjet që unë jam këtu. Kam isha fëmijë, atëherë ishte një djalë i ri, 26-27 vjeç, me shumë forcë, me shumë ëndra, me shumë dashuri për këtë lloj zanati, e cila vazhdoi u rrit gjithmonë më tepër, sa më shumë hye brenda zanatit, aq më shumë pëlqente dhe dashuroje. Dhe me kalimin e kohës, siç u thash më përpara, qëllova në vendin e dur, në momentin e dur që ishim dhe pak persona, arrita të krijoja një profil shumë të lartë timin nga ana e kardiologjisë, duke përballuar gjithë llojet e operacioneve, jo vetëm standarde, po edhe me teknika inovative, me mini-invazive, pranë kësaj qendre dhe gjej rastin edhe pse ata nuk na dëgjojnë, se ndoshta shqip nuk e kupton asnjë, duhet falenderoj gjithë stafin edhe këtu, domethënë. Do t'ja u përcjellni ju, padyshim. Ka shqiptar të tjerë, koleg, mjek që punojnë në atë spital? Ka, është një, për momentin është një doktoresh, që shumë e zonja, anestezie, të mjeke anesteziste, kanë qenë dhe disa tjerë më përpare që kanë shkuar dhe kanë ardhur, por doktoresha ka vite, një vit më pak se unë, 2 vjet më pak se unë, ka shumë e zonja, drejton reanimacionin e të rriturve aktualisht, doktoresh Dorela Gjademi, kemi një raport shumë mirë, domethënë si gjithë kolegët. Doktor, si është marrëdhënia juaj me zemrën? A e shihni ju atë si organ, si njerëzit e zakonshëm, apo e sheh me një sy tjetër? Atëherë, padyshim, kjo punë të bën dhe të dashurohesh, domethënë me organin të cilin ti e prek dhe punon çdo ditë. Është padyshim një organ i bukur, po edhe shumë delikat dhe jo sepse organet e tjerë nuk duhen, padyshim, por kjo është një lloj pompe. Lidhet dhe me emocionin. Motori i cili në rast mos funksionimit të këtij motori fillojnë bien njëra mbas tjetrës gjithë organet e tjera. Kështu që është shumë e rëndësishëm, jo vetëm nga ana, domethënë funksionale, jo vetëm nga ana e punës time, por mbi të gjitha nga ana funksionale. Padyshim gjitha organet janë të rëndësishme sepse secili ka funksionin e vet. Po kjo është ka ndodhur që pacienti ka humbur jetën në duart tuaj? Dhe si jeni ndjerë ju në ato momente? Ka ndodhur për fat shumë mirë, jo shumë shpesh, janë në raste shumë të rralla, për fat si ndjesh. Nuk ndjesh mirë, unë i mbaj mend me emra, me mbiemra, domethënë gjithë, dhe sidomos në një rast, domethënë ku statusi familjar ishte çik më delikat, po ishte një intervencë shumë i vështirë, shumë i ngatruar, që fillojnë në kushte jo të mira, të përgjithshme. Dhe ajo që domethënë ishin 2 fëmijë të vegjël, domethënë që zotëria na pas. Këto janë gjëra që ndodhin në të gjitha kirurgjitë. Si mund të eliminohen këto, se glin pyetja për shembull pacientin, si mund të eliminosh sa më shumë? Është e pamundur të eliminohen këto lloj ngjarje jo të mira, traumatike mund të themi për personin dhe familjen, por mund të reduktohen duke u operuar në qendra me volume të larta, në qendra me cilësi të larta dhe me ekipe që bëjnë mirë interventet. Kjo lloj strategjie, për shembull masa me një ekip si tonin, në qofse në Evropë rreziku është nga 1 në 4%, këtu tek ne është nën 1% për shembull. Të standardizuara. Pra, mund të reduktohen, por nuk do shtuken asnjëherë, sepse si në të gjitha punët,
nuk është se bëhen gabime, janë disa gjëra që ndodhin sepse Pikërisht. ndodhin. Si Edhe pas- e rëndësishme është t'i riparosh. Patjetër. Të bësh Të një ndrysh në kohë. stërmundim gjigant që ta sjellësh sa më shumë në, si i themi ne shqip, në terezi, që t'ja dalësh ta nxjerrësh pacientin gjallë. Mundësisht më mirë nga spitali. Kjo Ke ndonjë që kështu histori që është nga ato të veçantat, nga ato të vështirat, që ka zgjatur shumë, por në fund ka qenë patjetër që janë shumë të shumta historitë mbi një mijë siç ju e thatë dhe patjetër që janë të suksesshme dhe kjo e bëri dhe të vlerësohet figura juaj në fushën e mjekësisë dhe kardiologjisë, por do doja të dija ndonjë histori që ndoshta e bluan dhe e mendon dhe kujton her pas here me miqt e tuaj? Ka shumë raste, sidomos janë 2-3 raste, domethënë që kemi konsideruar pacientit si, domethënë që ikën, mbaroi, nuk kemi çfarë me bë më. Po thjesht ngulmësia që si thua me tenaça dhe me dedikim, hajtë ta provojmë ja gjysore 40 minuta. Edhe pse jemi në kushte shumë vështira, shumë të rrezikshme për jetën e pacientit, hajtë ta provojmë dhe në 2-3 raste mund të them që ndoshta kokëforcia jonë për të ecur përpara dhe ndihma nga Zoti, nga fati, ku di unë, domethënë këto 3 raste për shembull që unë i mbaj mend shumë mirë që ne i konsideronim të vdekur, bile shumë nga kolegët u tërhoqën nga skena, ku po ndodhte ngjarja. Edhe këta janë akoma gjallë, edhe mbas shumë vitesh. Bile një aty të pacientë të tillë gjithmonë çdo vit për Krishtinë, për vitërin çojmë dhe kartolina dhe janë gjëra nga më të mira, më të bukura, domethënë që kur të vjen ajo kartolina që janë filani gëzuar festa, të ndriçon fytyra, domethënë. Sepse e keni mbajtur në jetë dhe kjo është e kuptueshme. E ke shpëtuar jetën, i ke dhënë jetën. E ke shpëtuar jetën. Cili ka qenë operacioni që ka zgjatur më shumë orë, doktor? Sa zgjat një operacion i tillë? Operacionet mesatare tona janë nga 3-4-5 orë, domethënë varet nga kjo është mesatarja. Janë operacionet gjata tonat, po puna në zemër është 1 orë, 2 orë. Mirë është mos ta kalosh 2 orë atë pjesën qendrore, sepse zemra nuk ka tolerancë shumë të madhe. Maksimumi 2-3 orë shkon, nga raste po ta mbrosh mirë edhe 4 orë, po mirë është mos ta kalosh 2 orë. Po nëse këto janë çështje detaje. Gjëja një nga interventet më të gjata që kam bërë ishte një diseksion, ishte një çudi e madhe, domethënë, sepse zgjati mbi 20 orë. 20 orë. Dhe pati ngjarje njëra mbas tjetrës, edhe pse dola se të dalësh çik 10 minuta sa të pish një kafe ose për nevojat personale. Por zgjati procedura rreth 20 orë dhe 2-3 herë u bë, në fund fare shkoi shumë mirë interventi, me të thënë drejtën, edhe mbaj mend që flisja me shefin gjithmonë telefon gjatë natës, një 2-3 herë mua në telefon kemi këtë problemin, me thënë, hajde ti, i vazhdonte, vazhdo se ti je i Zoti, bëj kështu, provoj kështu. Edhe në fund fare më gjeti mëngjes, nga ora 8:30 e mëngjesit isha akoma aty unë, nga dita e përbashme dhe nata, edhe më tha, ke bërë një punë shumë mirë, tha. Dhe ke demonstruar një provë rezistence të jashtëzakonshme. Të durimi, patjetër, po që u finalizua dhe me suksesin e pacientit. Finalizua me një rezultat shumë mirë, po nëse në ato momente domethënë unë doja të dilja nga salla operacioni dhe shkoja në krevat të flija gjuhë. Dhe pastaj të merrje përsëri turnin për të bërë një ndërhyrje të radhës, apo jo? Jo, atë ditë jo. Keni marrë pushim 20 orë operacion, është e paimagjinueshme. Është e paimagjinueshme dhe është shumë stresante dhe nuk është mirë as për pacientin. Po këto janë gjëra të vjetra që kanë ndodhur dikur. Mirë është të mos vazhdosh një punë pa mbarim prej 10-20 orësh, sepse nuk ndoshta nuk kemë as më luçi do si themi, nuk kemë. Po patjetër i qartë dhe i kthjellët për ta përfunduar një punë të mirë pra. Faleminderit për sugjerimin, për të bërë një punë të mirë duhet të jesh i kthjellët dhe i çlodhur. Absolutisht, kjo është shumë e rëndësishme se pastaj edhe përjetimet janë të ndryshme. Doktor, sipas jush, çfarë e dëmton më shumë këtë organ jetik, zemrën? E dëmtojnë më shumë emocionet e forta apo problemet shëndetësore? Sa po ndikon ankthi, stresi, ushqimet tek sëmundjet e zemrës? Atëherë, nëse flasim për sëmundjet e zemrës, kemi 2 tipe, ato të valvulave dhe të koronareve. Zakonisht ato të valvulave vijnë nga një
problem anatomik ose diçka në strukturën e tyre që me kalimin e kohës mund të përkeqësohen. Problemi i infarkteve ndoshta pyetën ty juve. Kjo isha që është dhe më i shpesh te moshat e reja, nuk e di aty, po në vendin tonë. tonë. Drama te moshat e reja ndoshta, se është një event i papritur, i tmerrshëm që mund përfundojë dhe keq. Padyshim këtu ka një lloj familiariteti gjenetike te këto problemet e infarkteve, smundje iskemike të zemrës që krijojnë pllaka nëpër koronare. Por ka dhe disa që ne nuk mund t'i ndalojmë gjenetikën dhe familiaritetin, trashëgimin që ke nga prindrit, nga gjyshit e tjerë, këto janë evente që ne mund ndërhyjmë shumë pak. Por ne mund ndërhyjmë te faktorët e tjerë të rrezikut që janë shumë të rëndësishëm, ndoshta nuk përbëjmë 100% e rëndësisë, por një 50% po t'i bësh gjitha bashkë e bëjmë. Edhe këto janë ajo që thatë ju, stresi, mos harrojmë që nga populli ka dalë vdiq nga frika. Po. Domethënë edhe stresi dhe ankthi, sepse ato çlirojnë një efekt të madh hormonesh, katekolaminash, që në gjendje stresi madhor mund ndodhi, domethënë një aritmi maligne ose një infarkt, një diçka tjetër nga gjëra që ndodhin, pra mirë është jeta të jetë sa më e qetë në mundësitë e saj, padyshim. Tjetër aspekt është dieta, përdorimi i duhanit, përdorimi i lartë i alkoolit, dieta, aktiviteti fizik, domethënë të evitojmë sa më shumë jetën sedentare, dieta të jetë sa më sana, le të themi. Ne shqiptarët e kemi çik ters këtë punën e dietës, e kemi shumë vështirë ta bëjmë. Por kam vënë re domethënë që ka një lloj ndërgjegjësimi. Kam filluar shumë dhe kjo më bëhet shumë qefi domethënë, kam filluar një lloj ta ruajnë çik veten nga ajo sjellje, hajde ikim ta me pim. Sikur s'ka nesër, sikur s'kemi kohë nesër. Sikur s'ka ditë të tjera. Doktor, cilat janë ato shenjat e hershme që zemra jep pasi të ndodhi ai infarkti i madh? Kemi disa shenja disa ditë më përpara ose një muaj më përpara që nuk duhet i neglizhojmë? Mund të ketë, nganjëherë këto janë evente dramatike, prandaj bëhen dramatike se nuk ka asnjë lloj sinjalizimi, por në disa raste, ndoshta 50% raste mund të ketë një sinjal, domethënë, dhe kjo është dy sinjalet kryesore, janë një dhimbje e çuditshme që më përpara nuk e ke, sidomos gjatë sforcimeve, kur bën një ecje ose bën një punë, filloi kjo dhimbje dhe ndalon punën, mas 2 minutash kjo qetësohet. Po ta përsërisësh prapë ciklin, kjo të vjen. Kjo tregon që rezerva e koronareve mund të jetë e ulur dhe duhet të kesh kujdes, duhet të bësh një kontroll. Një tjetër mund të jetë një mbajtje fryme që më përpara personi nuk e ka pasur, bën një kat e gjys, 2 kate me shkallë, dhe thot, mund vjen që mbajtje fryme dhe më përpara, para 6 muajsh, një viti këtë gjë nuk e kam patur. Shenja tjera janë të gjitha këto ndonjë aritmi që më përpara nuk e ke vëre, palpitacione, gjëra rrafje jashtë rrave, që ndoshta më përpara ti nuk i ke vëre para një viti. Ato mund të kenë dhe gjëra të tjera, domethënë që mund të vinë edhe nga aspekte tjera, por megjithatë nuk duhet neglizhuar këto lloj simptomash, ose një jo të qenurit mirë për disa ditë, ndjehemi kputur, ndjehemi lodhur, sa çuditshme, s'kam as grip, s'kam as temperaturë, s'kam as djegje, urinimi, nuk kam as diarre, domethënë nuk kam as shenja tjetra, po pse ndjehem kështu i çuditshëm? Edhe këtu domethënë duhet të kesh kujdes, të konsultosh mjekun ose një mjek, një infermier, një shok që ke, merr telefon, unë jam kështu. Domethënë nuk duhen në vlerësuar disa gjëra. Pavarësisht simptomave që janë apo s'janë prezente dhe ne duhet kemi parasysh në cilën moshë duhet të bëjmë qoftë një kontroll, një eko, një kontroll të këtij organi, duke qenë se ky organ jetik po sjell kaq shumë infrakte tek të rinjt, edhe tek moshat e mëdha, padyshim, po tek të rinjt është përhapur shumë. Të rinjt, sepse të rinjt e mbajnë vetën të fortë të rinjt, si gjithë rinjt, shqyr Zoti, domethënë që punojnë, jetojnë, dalin, hanë, pinë, bëjnë qefe, jetë shumë aktive, shumë e fortë, me emocione, të rinjt, shqyr Zotit që janë, dhe ndodhë të këta sepse pjesa tjetër, ndoshta i ka marrë sinjalet dhe ka filluar të jetojë çik më në rregull, me ato që thamë më përpara, me dietën, me oraret, ndoshta merr dhe një mjekim, se nganjëherë janë ca mjekime edhe sado të vogla, 2-3 ilaçe që të ruajnë disi, e ulin rrezikun e eventeve si infarktet.
pse ndodhin. Ato nga njëherë, domethënë, nuk i parandalon dot. Dhe të rinjt, edhe po të bëjnë një EKG ose një eko, nuk i heq nga rreziku, edhe po të dali negativ. 90% të rasteve dali negativ, ato nuk shef asnjë lloj ndryshimi. I thuj pacientit shumë mirë je. Por kjo nuk të nxjerr nga zona e rrezikut. Nga zona e rrezikut të nxjerr ta mbash veten, siç e thamë, të kontrollosh presionin e gjallit, kontrollosh yndyrnat, dieta, lëvizësh në pak, bësh 40 minuta, 2-3 herë në javë, do të ishte minimumi, do të ishte më mirë, apo ta bësh 5 herë në javë, akoma më mirë. Nëse ke faktor rreziku, ato që thamë që në fillim, pra një gjenetik të fortë, një familiaritet të fortë, apo faktor rreziku të fortë, për shembull kolesteroli shumë i lartë, padyshim, edhe pse ti mban dietë, po një jetë shumë të rregullt, është një kolesterol i lartë në ana familjare. Këto grupe persona, dhe kush ka një diabet prej vitesh, këto grupe personash duhet të kalojnë në shkallën upgrading, në shkallën më të lartë, bëjnë disa prova ushtrimore, eko ose EKG da sforzo, dhe nëse aty ka dyshime, ka edhe tjera, do të scintigrafia të mbahet në kontroll. Ose angiotak koronar, që janë tash ka dalë shumë e modës që shifen koronarët nëpërmjet skanerit. Është koncepti shumë valid. Përpara se të kalojmë në një shkëputje, doktor, ka shumë histori që tregojnë dhe thonë se personat që marrin një zemër transplanti trashëgojnë dhe ndjesi apo edhe kujtime nga personi. Ka kjo një bazë shkencore apo si e shihni ju si mjek? Kjo është pyetje shumë e vështirë. E para sepse nuk kemi shumë eksperiencë me trapiante, nuk kemi një qendër autorizuar për trapiante, kemi bërë disa vetëm për nevojat imediate, në ato raste tragjike që folëm edhe më përpara. Nuk ti përgjigjem se pyetje me thonë drejtën, sepse pacientët e thonë, ana shkencore, ndoshta nuk ka shumë lidhje, por unë këtë nuk mund t'i përgjigjem një gjë e tillë. Ndoshta mund të jetë ana emotive e pacientit që ka diçka brenda të një personi tjetër. Dhe nuk e di. Dhe mund të është shumë e mistershme, duhet të thënë. Është e mistershme. Jo, mund të ketë diçka të vërtetë, se derisa e thon disa, mund të ketë diçka të vërtetë. Po nuk është e vërtetuar shkencërisht, këtë do të thoja. Por gjithsesi, me teknologjinë, nuk mendoj se është e vërtetuar. Dhe me avancimin e teknologjisë, cila do të jetë e ardhmja e kardiokirurgjisë? A do vi një ditë ku zemra do të operohet vetëm me robot? Si mendon se do të jetë e ardhmja e kirurgjisë së zemrës? E ardhmja e kardiokirurgjisë, që tani domethënë kolegët e hemodinamikës po bëjnë disa gjëra që më përpara nuk i bënin. Pra, për të mirën e pacientëve, mirë është të stratifikohet risku, kush është zgjidhja më e mirë për ta, o procedura transkateter ose kardiokirurgjia. Kardiokirurgjia mendoj që në vitet 20-30 vitet e ardhshme do të vazhdojë të ekzistojë me punën e kirurgëve, me kalimin dhe fuqizimin e teknologjive dhe të inteligjencës artificiale, padyshim, domethënë kanë filluar të përdoren robotët që tani, domethënë po janë të asistuar nga në konsol që ndron kirurgu, padyshim. Ai që e drejton me ato tregishtat shumë. Dhe me VR, vizion në të ardhmen, padyshim mund të ndodhin këto gjëra që të operohen, të jemi të asistuar nga robot, si në gjitha fushat e tjera. Dijeni ju të kërcënuar nga teknologjia, nga inteligjenca artificiale, pikërisht nëse roboti do t'ju zëvendësojë një ditë profesionin tuaj? Unë mendoj që për vitet e ardhshme, pra për një 20-30 vjet, nuk do ta zëvendësoj punën e mjekut gjërësisht, po do jetë në krah të mjekëve, të infermierëve, të personelit sanitar. Mbështetës. Sepse është shumë valide inteligjenca artificiale, duke qenë shumë e shpejtë, ajo të jep sugjerime të mira, të cilat padyshim do t'i vlerësosh në aspektin e profesionit, pra inteligjencën artificiale po përdorin dhe njerëz tjerë që i bëjnë pyetje nga ana e mjekësisë. Dhe ajo i përgjigjet se tash ajo atë punë është një kompjuter e cila mbledh dhëna nga gjitha anët, i përpunon dhe në bazë të pyetjes që ju i bëni ajo të jep një përmbledhje të përgjigjes saj. Por interpretimi është i rëndësishëm jo vetëm fushën e mjekësisë, në të gjitha fushat e tjera. Domethënë është njësoj sigurisht të pyes inteligjencën artificiale për gazetarinë që po bëni juve. Padyshim ajo do të thotë mua disa gjëra, po është apo jo e drejtë. Jo, aq të detajuara dhe profesionale.
ato 10 përgjigjet që atë ka dhënë njëra mbas tjetrës, duhet ta vlerësoj gazetari, jo unë mjeku. Domethënë edhe në fushën time e njëjta gjë duhet të jetë, domethënë do të na ndihmoj, por nuk do të na zëvendësojë në një të ardhme të afërt. Në një të ardhme të largët. Kujdiet, në çdo profesion. Është kaq bukur dhe kaq krenar ndihesh kur lexon nëpër prestigjioset italiane që thonë se mira zemra kanë kaluar dhe janë mbajtur në duart tuaja të një doktori shqiptar, i cili ju ka dhënë jetë dhe sot këto zemra jetojnë dhe janë falenderuese e mirënjohëse. Bëhet shumë qefi, doktor, do të kalojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të vazhdojmë bisedën tonë bashkë, vetëm pas pak. Patjetër. Rikthehemi me bisedën me doktor Enkel Kallushi. Doktor, kam disa pyetje që janë më shumë janë dhe pak naive ndoshta, po pse jo mos i drejtoj? Më vjen ta bëj një pyetje. Kur ne themi doktor shpesh mu thye zemra, populli e thotë, e themi në gjuhën e përditshme, nuk e di edhe ju e përdorni. A ndodh realisht që zemra të thyhet nga dhimbja emocionale? Po, e tham dhe më përpara. Janë ato shprehje, domethënë që i plasi zemra, e la zemra nga emocionet, nga infarkti. Kjo ndodh nga infarkti, zakonisht që quhet thyerje e zemrës. Ndodh me të vërtet një çarje e muskulit zemrës, i cili, se zemra është një muskull, edhe pse është i trash 10 mm, 12-13 mm norma. Ajo, në qoftë se pëson një infarkt, nuk i shkon më gjatë, duke qenë muskull infiltrohet sepse nuk ka më konsistencën e saj, dhe duke u infiltruar gjaku e thyen paretin, edhe ndodh një event dramatik. Pra, një zhgënjim i fort mund të na çojë edhe në probleme reale me zemrën. Kemi një shkëputje, ndoshta i ra telefoni, doktori gjithmonë është në krye të detyrës. Pra, një zhgënjim i fort, po thoni doktor, mund të çojë edhe në një dëmtim real në këtë organ, në zemër. Padyshim, domethënë faktori i stresit, faktorët e tjerë që thamë, që sjellin një infarkt miokardit papritur, një nga konsekuencat e infarktit miokard të papritur, sidomos të patrajtuar, sepse për fat në vende si Itali apo edhe në Shqipëri funksionon, domethënë, trajtimi imediat i infarktit si thua e parandalon këtë lloj çarje, thyerjet zemrës që bëjmë neve me këtë pyetje, me këtë zhargon për pra në zhargonin e përditshëm, por që në mjekësi, në fushën tuaj profesionale ekziston thyerja e zemrës. Rrotura dikore post-infarktuale, mbas infarktit çahet zemra. Por gjithsesi nga eksperienca juaj, ne vdesim më shumë nga ajo çka ndjejmë apo nga ajo që ham? Kush e dëmton më shumë zemrën? Janë gjitha bashkë shkojnë këto faktorë, domethënë janë të gjitha bashkë, stresi është shumë i rëndësishëm, po edhe mënyra e jetës, jo vetëm çfarë ham, po mënyra e jetës janë shumë të rëndësishme, shkojnë gjitha bashkë. Për të parandaluar më mirë është të bësh një jetë sa më të rregullt, sa më me pak vicio, si cigaria, shumë alkooli e gjëra të tjera, domethënë mundësisht t'i eliminosh, nëse është e mundur. Qartë. Ju vetë keni frikë për zemrën tuaj? Padyshim, edhe unë jam bëni kontrolle si mjek? Unë e bëj kontrollin gjithmonë, e bëj njërë në vit, njërë në 2 vjet, e bëj kontrollin. I fus një EKG edhe një ekon e bëj vetë, jam bëj vetes. Është e vështirë t'i bësh ekon vetes tënde? është njësoj si të bësh pacientet. Sikur t'i bësh pacientet, por që e lexon ndryshe. Pacient shqiptar... E ndryshe me anën tënde, por e bën, edhe për veten time, unë njëjtat këshilla jap dhe vetes time, domethënë, edhe pse në bazalmente, EKG eko je negativ, nuk e asnjë lloj problemi, këshillat që jap vetes, po këto janë, domethënë, mundësisht elimino faktorët e rrezikut, stres, dieta jo e mirë, edhe bëj çik aktivitet fizik. Këto i them dhe vetes time. Ju është dashur që të merreni me pacient shqiptar, të operoni raste të vështira që vinë nga Shqipëria dhe si e shihni bashkëpunimin me spitalin këtu në Tiranë? Me spitalin e zemrës, me kolegët tuaj në Shqipëri. A keni kontakte, si është mënyra teknologjia që përdoret këtu, eksperienca e mjekëve tanë? Okej.
Patyshim që kam operu pacient shqiptar dhe në disa raste kanë qenë dhe raste qik ekstreme, le të themi, të cilat në Shqipëri jo se nuk din t'i trajtojnë, por ndoshta nuk kanë as suportin e duhur për pacient delikat. Se pacienti delikat është e sigur që edhe po e operove mirë, do të ketë nevojë për diçka më shumë, trajtime në reanimacion apo në repart. Nuk është një pacient që trin 5 ditë edhe ikën në shtëpi. Është një pacient që mund të rritë dhe 1 muaj. Kështu që janë disa gjëra të asistencës që ndoshta Shqipëria nuk i ka akoma në nivelet larta siç e ka Italia apo vendet e tjera të botës. Kështu që kanë ardhur pacient, domethënë edhe nga Shqipëria kanë ardhur me raste që të lëna mbasdore shumë, është shumë mirë, vinë nga njerë, pastaj këtu është mbushur plot, domethënë Italia ka mbi 600.000 shqiptarë, me sa ti unë. Kështu që pacient shqiptar vinë her pas here, domethënë këto që janë në zonë, nga njerë vinë, nga njerë nuk vinë, secili e di vetë. Pra bashkëpunimi dhe kolegët shqiptar. Okej. Padyshim kemi bashkëpunim, unë i njoh të gjithë ata kolegët tanë çunat që punojnë në kardiokirurgji, janë gjithë persona nga ana profesionale përgatitur. Kam qenë në sallë disa herë me ta, qoftë edhe me gardën e vjetër, qoftë edhe me kolegët më të rinj. Ata me thënë drejtën më kanë ftuar disa herë për të marrë pjesë, duke qenë se unë kam një eksperiencë shumë madhe në kirurgjinë edhe me prerje të vogla, mini-invazive, mitrales, aortës, trikuspidale, bypass etj. Më kanë ftuar disa herë dhe kemi bërë disa intervente të tilla me incizione të vogla në kardiokirurgjinë Tiranë. Kanë shkuar mirë, ata kanë punuar shumë mirë. Duhet të them domethënë me të vërtetë shumë mirë. Pra kapacitetet, aftësia profesionale, u mendoj që nuk u mungon absolutisht. Nuk mund të themi që mjekët tanë në Shqipëri nuk marrin vesh ose nuk din të operojnë. Po edhe në fushat e tjera të mjekësisë, pse do ta thuash një gjë të tillë domethënë. Ndryshimi është te suporti që ke mbrapa, domethënë sa suport ke për të bërë operacioneve më të vështira ose çik më të veçanta, sepse nëse s'ke mjete suportet e duhura, padyshim që mund të komplikojë dhe rezultatin e interventit sa do mirë ta bësh ti. Kështu që bashkëpunimi mendoj se do vazhdoj, sepse ata po rikonsult, me sa di unë po rikonsult ka një rekonstruksion të kardiokirurgjisë në pali. Për t'i dhënë asaj teknologjinë e duhur dhe për t'i dhënë asaj më bravo, për t'i dhënë për ta bërë më moderne, më inovative etj. Dhe takova rastësisht në aeroport një nga kolegët, edhe në kontakte jam me 2-3 kolegë tjerë të kardiokirurgjisë, që shkëmbejnë mesazhe në gjë, edhe konsulenca me njërin me tjetrin, se në fundit edhe ne këshillohemi sado i zotit. Po sigurisht kemi mjek shumë të mirë, sepse edhe ju nga këtu keni shkuar në Itali, keni mjek të suksesshëm. Edhe konsultohesh me njerëzit dhe më tha që kur të hapet dhe kardiokirurgjia, ndoshta do japim çik më vrull këtyre teknologjive inovative për të bërë ca intervente për të qenë më modern, me kohën, siç po ecën para gjithë botat, ecin dhe ne në Shqipëri, domethënë s'ka gjë të keqe, dhe bashkëpunimi im do të jetë, jam totalisht i hapur dhe gjithmonë disponibël, padyshim bazë edhe punës time këtu, domethënë sepse unë paguhem këtu. Doktor, paguheni mirë? Jeni i kënaqur me pagesën, i vlerësuar për punën dhe lodhjen, sakrificën, përgjegjësinë mbi të gjitha që keni? Atëherë, pagesat, unë jam i punësuar në shtet dhe Italia kontratat janë shtetërore, janë të njëjtat çmime, të njëjtat pagesa, siç me një kardiokirurg merr dhe një mjek tjetër, që me gjithë respektin ka një profil tjetër, bën punën e tij, domethënë, por nuk është aq e lodhshme, aq stresuese sa puna ime. Kështu që nga kjo anë jemi në disfavor, le të themi, në kategoria e kirurgëve në Itali. Rrogat në Itali janë çik më të ulta se mesatarja e Evropës. Punë ekonomie, se ato të gjitha bashkë njëra me tjetrën, po rrit ekonomia, rriten rrogat. Po s'pati rritje ekonomike, rrogat aty do vjen, se unë s'kam si t'jap kardiokirurgëve një rrogë, po diun, shumë lartë të tjerëve jo. I kënaqur. Po t'ishe më lartë rroga, do t'ishe akoma më i kënaqur, po kjo
të paktën nga ana ime, domethënë kompensohet shumë nga ana profesionale, punës dhe satisfaksionet që kam punë dhe t'jep atë motivimin për të vazhdu para. Dhe nuk mund qajmë që, si themi në Shqip, po ngort për buga i shkreti t'i japim një lek. Jo, absolutisht jo. Jeton mirë me rrogën që merrni. Me rrogën që kam, unë jetoj normalisht mirë. Familja juaj, nga se është e përbërë? Familja, unë nuk jam i martuar, kështu që... E keni kohën të gjithë në dispozicion për organin jetësor të zemrës, por nuk keni gjetur ende zemrën tuaj, gjysmën tjetër tuaj. Jeni në kërkim, doktor? Kam familje në Shqipëri, prindrit, një motër me fëmijët e saj tjetër, që i shoh shpesh, nga njerë shpesh vjen ata, nga njerë vi dhe unë 1-2 ditë sa për t'i takuar shumë fundjavshme dhe shpejt. Po nuk rri shumë gjatë Shqipëri, sepse ke dhe angazhimet. Puna edhe emergjencat nuk presin, e drejt. Doktor, nëse do t'ju duhet të zgjidhnit një pacient të ri, apo një të moshuar në një situatë kritike, si do të vendosnit? Po ta marrim nga ana etike dhe humane, të dy kanë të njëjtën vlerë si pacientët, të drejtë për t'u operuar. Duhet parë nëse puna të pacienti i moshuar me shumë probleme nuk transformohet në një situash accanimento, domethënë diçka që i shton vetëm vujtjet me procedurën tënde. Pra, në qoftë se ne, unë jam i bindur që mund t'i përmirësoj stilin e jetës t'i personin, domethënë që interventi dali mirë dhe ai t'jetoj në gjendje më të mirë nga ana e simptomave klinikës, atëherë, domethënë, duhet ta konsiderosh dhe pacientin e tjetër. Padyshim, pacienti i ri duhet operuar, sepse do kthehet dhe në punë, do na paguaj pensionet neve, kështu që E drejt. Përveç batutës, domethënë, pacientët nuk kanë, për mendimin tim, nuk kanë asnjë lloj diference. Moshe, ngjyre, feje, janë të gjithë njësoj, dhe të gjithëve pacientëve ne, si mjek, duhet t'i garantojmë cilësinë më të lartë, punën më cilësore të mundshme që mund t'i japim. Sepse kjo është puna jonë. Dhe puna duhet bërë mirë. Bukur. Mesazhi fundit që ju keni për pacientët e rinj dhe jo vetëm, për të ruajtur zemrën si nga ana emocionale, ashtu edhe si një organ jetik. Ato që tham edhe në fillim në mes të intervistës janë keni kujdes, bëni një jetë sa më të rregullt, bëni një jetë sa më pak stresante, dhe ruajni veten, sidomos mos abuzoni me cigare, me kafe, me ushqim të tepërt, sepse domethënë vjen një ditë edhe kur je i ri, nuk i ndjen këto gjëra, por kur vjen mosha mbi 60-70 vjeç, gjitha faturat që kanë ngelur mbrapa do të prezantohen dhe do vi dita që do paguajnë. Kështu që mirë është që të rinjt kemi një mundësisht një jetë sa më të rregullt. Shumë faleminderit, doktor, dhe ju uroj shumë suksese në punën tuaj. Keni ndonjë ndërhyrje sot, kirurgjikale në spital? Jo, sot jo. Sot e kam prandaj ndenja në dispozicion tuaj, sepse sot nuk kam ndërhyrje. Jam thjesht në ambulator, kam për vizica sot. Ju falenderojmë që na kushtuat kohë dhe që prezantuam një rast të suksesshëm. Ishte kënaqësia ime, me të vërtet shumë profesionale dhe sjellshme nga ana juaj, dhe ju uroj dhe ju gjithë mirat ju dhe gjithë stafit. Shumë faleminderit. Ishim me kardiokirurgun, doktor Enker Kallushin, i cili së fundmi është vlerësuar dhe nga mediat prestigjioze italiane si një nga doktorët dhe kardiokirurgët më të suksesshëm të rasteve që ka operuar, dhe sigurisht që na bën krenar për ta përcjellë dhe për të zhvilluar këtë bisedë mbi të gjitha dhe për këshillat që ai ndau me ju për një zemër të shëndetshme, padyshim duke u larguar ushqimeve të përpunuara, konsumimit të alkoolit apo të duhanit, si gjithmonë për të ruajtur këtë organ jetik i cili po sjell në fakt shumë raste të shpeshta të infarkteve të zemrës edhe në moshat e reja. Kujdesuni për shëndetin, shihemi nesër, mirupafshim.